Mirë mbrëmje zë gjitha. Zotë Jasa, sa vjen e polarizohet situata politike? A ka opozita situash një horizont ku po shkohet? Dhe perceptimi juaj për gjendjen aktuale, kush duhet të reflektoj, kush duhet të hedh hapin e parë për të shmangur një përplasje të mundshme? Vendi ndodhet një situatë katastrofike, do të thotë. Një situatë shumë të rëndë, me autor Edi Rama, që po bën gru shteti, i cili po kërkon të zhvilloj votime të zhdekretuara, votimet që me dekretur të presidentit tashmë janë anulluar dhe dekreti është publikuar në fletorën zyrtare dhe është në fuqi. Vetëm Edi Rama nuk e kupton këtë, zagarët e tij në KQZ nuk e kuptojnë këtë, dhe ai vazhdon të bëj xhiro dhe ture në Shqipëri të palishme, duke shpërdoruar detyrën, duke shpërdoruar forcat e rendit, duke shpërdoruar burimet e këtij vendi që varfërohet çdo ditë, vetëm e vetëm që të shpëtoj karrikën e tij, shpëtoj kokën e tij. Gjithsesi kemi parë një sër incidentesh, sigur se thash edhe në fillim, duke u përshkallëzuar. A është kjo forma me cilën duhen adresuar problemet? Edi Rama po shkatron demokracinë në vend. Nuk duhet të harrojmë që po shkon do me kokëforci, me një datë 30 qershorin, të shkoj drejt zgjedhjeve moniste, drejt votimeve, sepse tashmë nuk ka më datë, drejt do ta çoj vendin drejt një konflikti civil, jo më larg, siç ju e dini, të gjitha mediat ndërkombëtare e kanë quajtur tashmë një qeveri të kapur nga mafia, dhe jo më larg se sot, gazeta Der Spiegel ka shkruajtur, pas dhe publikimeve të përgjigjeve të Bildit, ka shkruajtur që Shqipëria ka një qeverisje e cila kontrollohet nga mafia. Sot, kjo është situata, sepse Edi Rama po qeveris me krimin, Edi Rama ka pushtuar sot Shqipërinë dhe demokracia është në rrezik. Pluralizmi politik, ai po kërkon ta vdes, ta shkatëroj, duke vazhduar në kokëforcinë e tij për të shkatëruar përfundimisht demokracinë në Shqipëri. Patjetër që njerëzit nuk pajtohen me këtë, qytetarët janë të drejtë në tyre legjitime të protestojnë, janë të drejtë në tyre legjitime të kërkojnë llogari të kriminali që po qeveris vendin dhe të kërkojnë atij të largohen. Prandaj thirrjet Rama ik oshtojnë në veshat e gjithë popullatës dhe në gjithë vendin. Qartë, kjo është kauza juaj për cilën thoni se do t'i shkoni drejt në fund, nuk do të lejoni zgjedhjet në 30 qershor, jeni shprehur, ndërsa kryeministri shpreh se do të zhvillohen normalisht zgjedhjet. Me çfarë mjetesh do të arrihet drejt misionit tuaj? Në radhë parë herë sqarojmë diçka. Zgjedhjet në 30 qershor nuk ka, sepse nuk ka një datë zgjedhjesh të dekretuar sot. Ajo është një kokëforci, një çmenduri e Diramës, njëri çmendur që thotë 30 qershor. Atëherë, a të shpallë dhe unë një palë zgjedhje sot, 28 qershor, dhe të them do bëhen zgjedhje, se këshu them unë, se këshu thotë e Dirama. Kushtetuta njef tagrin presidentit caktoi një datë zgjedhjesh, datë zgjedhjesh sot nuk ka, a i do të bëj votime me një kandidat, si pas shefit ti, dhe qonë vëndin dhe popullin në konflikt. Edi Rama sot po qonë Shqiprin në konflikt. Pas je bëri të pushtuar nga kanabisi, pas je bëri të pushtuar nga droga, pas je bëri në qëndër të vëmëndjes në dërkomtare si vëndin e drogës, duke këthyre në Kolumbin e Europës dhe duke këthyre në pushtetin e bandave, a i sot do t'i japi goditjen e fundit demokracisë në vënd, duke zhdukur përfundimisht pluralizmin politikë, duke hecur përpara me çmendurinë e tij dhe duke hakëryer të gjithë institucionet që ai tashmë i ka gabuar. Edi Rama, mos harrojmë që vendi është për gati 2 vjetësh pa gjykatë kushtetuese. Vendi sot është pa gjykatë të lartë. Vendi sot është me një krye prokurore të përkohshme të votuar me 69 vota në kundërshtim me kushtetutën e vendit, pikërisht sepse nuk kishte gjykatë kushtetuese. Edi Rama ka nën kontroll prokurorinë e krimeve të rënda me një njerëz politik të komanduar dhe të kontrolluar politik. Ai po përdor shtetin për shantazh politik, po përdor shtetin në mënyrë kriminale, policinë, prokurorinë,
shërbimin informatik, gjithçka vetëm që të ulet dhe të negocioj për shpëtuar kokën e ti, për shpëtuar karrikën e ti. Por nuk ka asnjë hapas, sepse këtë ja kemi premtuar shqiptarve, nuk ka asnjë hapas dhe ne nuk do të negocojmë kurrë për karrikën e Diramës. Do të jetë panorama që kemi parë këtë ditë e pranishme edhe në ditën e zgjedhjeve, ndoshta edhe në një nivel më të tutje. Njerëzit, ajo që mund të them, njerëzit janë teje të irrituar. Dhe ai krye kriminali aty vazhdon çdo ditë dhe i provokon. I provokon, tallet me qytetarët, tallet me qytetarët e tij. Mbush ato buzat me militantë, i bivër dalë vëndit, nuk i del popullit, nuk i dalin më shqiptarët e Diramës. Dhunon administratën që të nëzjeri, pëse këshu më bëhat vëndit. E Dirama ka vetëm një zidhje, të ljargohet, të i hapi rrugën një qeverie transitore, e cila duhet bëj detyrat e shpis, të bëj reformat e duhura, që të atëshoj vëndin në zjedhje të lira dhe demokratike. Nuk mund të ketë zjedhje në Shqipëri, në qofse në Shqipëri e qeverisin bandat. Kush do t'i bëj zjedhje? Avdylet? Bajrat? Kush do t'i bëj zjedhje? Kriminelet në pushtet? Nuk bëhen zjedhjet me banda. Nuk bëhen zjedhjet me krimin. Për të bërë zjedhje, duhet ketë një shtet që funksionon. Nuk duhet ketë lesh kimikun ministër brëndshëm, i cili ka vetëm një objektiv, të shantazhoj, dhunoj qytetarët, t'i helmoj me helm çdo ditë, dhe nuk i intereson asgjë. A i ka vetëm një detyrë t'i përgjigjet shefit vetë. Por Shqipëria nuk mund të eci për para këtu. Nuk mund të eci një bërgati gazi botës, gjithë rinia ka ikur. Çdo njeri që shenë në rrugë, do vetëm të iki, të shpëtoj nga këtë mangë. Pse të shuam Shqipërinë në këtë derëgje? Pse të shuam? Kjo është fatkesia më madhe. Dhe fatkesia ka vetëm një emër dhe është Edi Rama. A i duhet largohet sa më parë që mos shoj vëndin në konflikt civil, që mos shoj vëndin në luft. A i sot e trajton popullin e ti si në luft. A i turet me skafandra, me polici, qytetarve që dalin thjesht për të thënë zërin e tyre, për të ngritur zërin kundër padrejtësive, i turet me skafandra, me gaz lucjellës, me si dhe dhunon popullin e ti. Për çfarë? Për çfarë se do të shpëtoj karrikën e ti? Kjo s'ka për ndodhur. Janë dezavuar mjetet paqësore në këtë protest? Ne jemi munduar në detyrën tonë si opozitë të qetësojmë njerëzit. Të qetësojmë njerëzin, po irritimi tyre ka arritur atje ku s'mban më. Kemi dhe ne një limit. Kemi dhe një limit dhe ka dhe një moment kur ne do të arrij limiti jonë që ne do të rrihiqemi. Dhe po të rrohqem, njerëzit do bëjnë ç'të duan. Dhe njerëzit, në qoftë se njerëzit bëjnë ç'të duan, fundi i tij do jetë shumë i keq. Njerëzit na hakërrejnë neve, sepse ne vijemi ndërmjet njerëzve dhe shtetit. Sepse ne jemi për ta mbrojtur shtetin, po jo për të mbrojtur kriminalët, jo për të mbrojtur bandat, sepse Edi Rama do të rrimë aty me bandat që të blejë zgjedhjet e radhës, që të shantazojë njerëzit dhe të blejë pushtetin në çdo nivel. A i ble gjdo qka. Dhe momentin që tashmë mediat e huaja dhe ndërkomtare po e nxjerrin zbuluar, nuk di qa të thot. Nuk di qa të thot dhe turet mbas batutave, turet mbas mitingjeve fasat, të mbushura me karrige dhe me njerëz të importuar, dhe në zonat ku historikisht ka pas mbështetje, a i nuk mble sot dot njerëz. Një kryeministër që nuk mbledh dy njerëz është një kryeministër i falimentuar. Dhe këtë e ka bërë vetë me dorën e vetë, sepse ka çuar vendin në gremin. Njerëzit janë në një varfëri ekstreme. Njerëzit vuajnë për ditë dhe këta njerëz që vuajnë, këta njerëz që janë varfëruar, dhunohen çdo ditë nga bandat, nga mafia dhe kryesisht nga mafia në pushtet. Ky njeri vazhdon, njerëzit protestojnë këtu ndaza. Vazhdojnë protestojnë për një korrupsion galopant. Vazhdojnë korrupsion sepse do t'i prishi kjo shpia. Do t'i prishi dhe do që t'kryoj aty të ndërtoj kullat. Do të ndërtoj kullat e Edmond Bekës të Talant Balës. Do të ndërtoj kullat, do të prishi të atrin se do të bëj kullat me fushën e Erion Velias. A i do çdo ditë të rjepi këtë vënd. E kam bytër vëndin, me inceneratorët, kam bitë 2 miliard euro të këti populli që po vidhen sot nga bandat e Diramës. Kjo situatë nuk mund rrimë dhe vetë nga zgjidhja është kjo. Që keni një lumë akuzë në drejtim kryeministrit Edi Rama, cilën e keni goditur dhe me vezë në parlament. Kur e shihni në retrospektiv këtë veprim, pendoheni për diçka të tillë? Unë, siç e kam thënë dhe hera tjera, isha shumë i bindur për veprimin që bëra,
ishte shumë pak për ata student që protestojnë aty një muaj dhe nuk i dëgjonte askush. Askush nuk i hidhte syt. Pse? Sepse ai njeri vazhdonte me kokëforcinë e tij. Vazhdonte dhe çfarë bëri? Rrejti studentët. Rrejti studentët tha do të plotësoj kushtet. Çfarë kushtet plotësoj? Asgjë. Studentët sot kanë vetëm një mision, duan tikin. Ky vend po varfërohet nga mendja. Shqiptarët po duan tikin dhe ka një fat. Ne duhet i rikthejmë shpresën vendit. Shqiptarët po nuk u ndjen të lirë dhe fatkeqësia më e madhe pse shqiptarët nuk janë të lirë është vetëm një arsye. Po nuk pati zgjedhje, nuk ka llogari dhënie. Po që janë gjithë pushtetet në një dorë, nuk ka llogari dhënie dhe ajo që është e tmerrshme këtu është sot që ata nuk kanë frikë nga asgjë. Bëjnë palishmëri. Ata antarët e KQZ-s duhet ishin burg sot. Si mund të kundërshtosh një akt në fuqi? Legjojnë legjislacionin. Nuk ka asgjë kundi të shkuar që një akt mund të kundërshtohet. Po, mund të kundërshtohen gjykatë kushtetuese. Ka vendet dhe autoritetet ku kundërshtohen. Nuk mund të them unë nuk dua unë se kështu dua unë. Këtë e bën vetëm ata që janë band kriminale që i ka vënë emëruar aty politikisht, në kundërshtim me kushtetutën se ka dhe kodin zgjedhor, sepse nuk duhet kishte aq përfaqësues në KQZ Partia Socialiste, dhe ai vazhdon sot me çdo mënyrë si mund të ketë quaj zgjedhje ato që kanë me një kandidat, me një palëshilla dhe me një ngjyrë. Këto duan të kthejnë kohën e diktaturës. Jo më larg se gjë, t'ja them dhe këtë. Një nga zgjedhësit e mi më tha diçka. Më thot gjyshja ime. Dhe në 44-45-ën, kshu na e bën etrit e tyre. Kshu nuk u ndjem ne dhe pastaj dal nga dal na hoqën gjithçka. Na hoqën lirinë, na hoqën pronat, na hoqën fen dhe vuajtëm 50 vjet diktaturë. Reagoni biri im i thoshte, reagoni sa s'është vonë, sepse ky vend po kthehet në diktaturë. E qërë, zotë Jasa, si shpjegohet qëndrimi i ndërkombëtarëve? Kanë mbështetur idenë e zhvillimit zgjedhjeve? Ka një mungesë informimi nga ana e opozitës shqiptare? Çfar ka ndodhur? Cilat janë komunikimet tuaja me ata? Tuaja flasë Partisë Demokratike. Ndërkombëtarët nuk besoj se meren me data. Jo, shprehur, Juncker tha që të bëhet... Tha që të bëhet 30 prill. Juncker. Mos i hyjmë atij debati. Mos i hyjmë atij debati. Çështja është e thjeshtë. Zgjedhjet do të zhvillohen sipas ligjeve në vend. Tash kanë shumë kollaj ndërkombëtarët. Dhe janë shprehur sipas ligjeve. Shumë prej tyre janë shprehur, dinin një datë. Ishin informuar për një datë të dekretuar zgjedhjesh. Kishin mendon mbasi fryrjes dhe mashtrimeve që mund t'i bëjnë që ndoshta ka një datë dhe kur ka pasur një datë do kishte zgjedhje, pa pasur detajet dhe thonë po, si pas legislacionit do bëhen zgjedhje. Sot, jemi në kushtet, nuk ka pluralizm, nuk ka pjesmarës, nuk ka zgjedhje. Jemi në kushtet ku mbi 20 ca bashki se nuk du të gabon për mumrin, i kanë kërkuar KQZ-s të liroj ambjentet e KZ-ve. Pa, tjetër polarizim, se... Kësë është polarizim fare, janë njërës të përgjeshëm që i zbatojnë dekretet të publikuar në fletorin zyrtare. Më të regoni... Dekreti presidentit, hapi një shteg për dialog, apo mund të theloj dhe më tej krizën? Nga një kriz politike të shkoj në kriz kushtetuse dhe institucionale? Kriza kushtetuse këtu ka shumë ko, ka 2 vjetë... Dako, po mund zjerohet ka? Jo, ka që kur nuk ka pas gjukat kushtetuse. Këtu ka prej 18 vjetorit të 2017-ës, që ne kemi një prokuror të përgjithshëm të përkohshëm antikushtetues. Ku? Pse? Do ishte për 2 muaj. Sa muaj janë bërë? Sa vite të tjera do bën? Për çfarë? Pse s'u ngrit gjykata kushtetuese, sepse nuk doja Tiranë? Gjykata kushtetuese ka pas gjithësuar. Pse nuk është ngritur SPAK-u? SPAK-u që e ka vërtuar Partia Demokratike. Pse nuk është ngritur? Pse nuk ngritur? Sepse do, me çdo mënyrë, të gjejë mundësitë. Mbasi të ketë kontrollin e plot, ti ngrej institucionet. Nuk i ngrejnë ai nëse nuk është i sigurt që ka kontrollin e plot. Sepse prioriteti i Ramës është të kontrolloj drejtësinë që të shpëtoj lëkurën e vet. Të shpëtoj lëkurën e vet sepse me gjithë të pabëra që i ka bërë këtij vendi, me humbje që i sjell çdo ditë. Çdo ditë fitoi gjyqi ndërkombëtar në arbitrazh Beketi. Pse duhet paguajnë fëmijët e mi, fëmijët e shqiptarëve për borxhet që krijon Edi Rama? Për kapricot e Edi Ramës,
Unë nuk dua dhe nuk më pëlqen. Pse? Se nuk i pëlqen liria, nuk i pëlqen njerëzit e lirë, nuk i pëlqen fjala. Këtë do ai të bëj sot? Represion, po nuk ka mundësi ai të na mbylli gojën. Ne do jemi këtu për të prirë vendit, për të prirë popullit drejt një Shqipërie europiane. Ne jemi këtu për Shqipërinë si gjithë Europa dhe Shqipëria si gjithë Europa, siç e thon dhe media ndërkombëtare, nuk mund të bëhet me një qeveri të mafias, nuk mund të bëhet me një qeveri të krimit, po do një reformë thellë dhe do një qeveri që të punojë për njerëzit dhe vetëm për njerëzit. Opozita do të ketë javën e ardhshme protestën e 9 kombëtare, mos gaboj. Jemi mësuar tashmë që skenari protestave nuk bëhet i ditur deri në fillimin e saj. Mund zbulojmë diçka për të? Shqiptarët do protestojnë dhe më fuqishëm se çdo protestë tjetër. Mos harrojmë që Edi Rama ka irrituar shqiptarët çdo ditë. Mos harrojmë që Edi Rama kujton, e rrem mendja se do të rrembi popullin. Edi Rama ka filluar arrestimet politike. Jo më larg se para 3 ditë, prej 2 ditësh që ndrojnë në burg 5 drejtues të lartë të Partisë Demokratike, që ndrojnë kryetari Dekës Librash Bojar Vreto, sekretari Dekës Librash Elin Gura, që ndronë në burg Arjan Karriqi, që është kryetari Dekës Prenjas, që ndronë në burg Leonardo Zuni, që është sekretari Dekës Prenjas, që ndronë në burg Aurel Bylykbashi, ish deputeti Partisë Demokratike, ish kryetari Dekës, por të Elbasanit, që ndronë në burg Dashamir Boja dhe Burak Koku, që ndronë individ pafajsëm se dolën t'i thonë Edi Ramës në sytë që largohë. Pa tjetër që njerëzit do të përdojnë, do të protestojnë dhe akoma me më shumë vrull, dhe akoma me më shumë furi. Do të derdhen në shesh për t'i tërguar për të fundit të herë Edi Ramës të zhduke. Këtë do t'ja lem dorë popullit të flasë. E qërë, të ruhem traditën protesta zbulohet ditën e protest. Falenderoj dhe njërë që ishën studi. Falenderoj dhe ju. Shikues nëruar, para Stambyllin do të ndjekim dhe para shikimin e motit. Mirëmbrëma të dashur teleshikues të Radio Televizionit Ora. Ju ftoj të ndiqni.